iar de aeroplanul pe zbițel. Scor șanța mânu. Ei, a Yemina tamam merecina ya? Şpomenon. Aia că e kvitra bun që i ke thonë, se hol bo hami. Păi pasha, zotin o bob, a gjit regja këm kry teta na pun, teke, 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 gjithi zi. Ej, aia că e kry që është duhet se hol bo hami. A diti sa e na u ka gjin neve regja, që 14 vjet shok jemi. Hë, që 14 vjet? Hë, qa he? Bon, mamre. Hai, ies-mi. Tafo! Am uite, brabun. Ce ești cu amore? Am uite, mă. Ce? Haide mi să ca fost zot. Haide mi. Mie falem nes. Am uite. Am uite. Ga mormolli për kushën, po sigur që ja pruni zotit po kthehet në Kosovën e lirë. Shumë ka hjek këni, shumë ka hjek. Herën e mram kur ke, es kish pas flok hiç. Po ç'është pa? Po t'u ne herë i ka pas flok të shpesha si të mija. Po, moj men edhe unë, po gurbeti, oj grue, gurbeti. Gurbeti e qiti edhe flok. Gurbeti është i ronë, po saj që e ka provu, aje din. Po, i shalla na i lanë që ato burqe. I shalla, po mërë punë, a di që kun ma shumë nuk e du se këto. Po dhe kuj kërkun se ka ma të mbotë së neve, në qështu e në rritë si vlasin. Hajde serët, nani, nani me përqok, nani, nani! Hajde, si jeni, që ka bani? A, mashallah, o, lup nasin a jelë, e mirë se jelë. Kuj e kur si je? A mujte, a je mirë. Ti si je? Mirë, kjo gruja jeme. A, si jam? Mirë, mirë, që si je? Mirë, mirë, mirë. A mujtë, që e katarë? Mashallah, mashallah, që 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 një arë, e zotë ju rujtë. Edhe ty, si je? A, mirë? Mirë, mirë se edhe të shtëpinë e ju, e shala ju shkonë si është pas mirë. A, ne e qëmë. E, kush, po që si je? Mirë me mirë, po boli ku e boli? Boli, vallaj, boli s'mund. Qa su bre? Që 6 mund i rato. Po mirë, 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 po po, që qërë që jertë ju. Hajde, hajde. Hajde, hajde për hajde. Hajde, ishala ju shka në mërë si kjo baklava. Falim dhe. Non, Dalip, hajde, se njerës në ndodhë me pushua dhe pikon bishpi, hajde. Anëpon! Ani, shka një ju se... Jo, jo, ti, ti, kret, kret, hajde. A gjerejt, hajde, urgoni, shkoni. Ja, që e fët, hajde. Jo, dhe një menet, pushojnë gjinja. Hajde, hajde. Hajde. Ha, Besa, durim. Fal, bab. Hajde. Urna, bab. Se e zanat e mija. Kjo është shpia jonë. Kjo është vendu jnë. Apo i pëlqen? Po, po, vini. E pa të sa e bukur është Kosova. Sa njës të mirë, të dashtë. Sa po kanë marrë verë që kemi arritë kanë arë, në kanë pritë para aeroportit e këtu para shtëpisë. Botë s'ka kështu. Në kanë pritë me baklavë, me tonat mirat në kanë pritë, Besa. Nuk e di mu dyshka shumë dyshim po mdoka, nuk e di pse. E pse moj mamë dyshim? Po pse bre mamë, gjitha jo pritje, gjitha i respekt. Unë për veti nuk për një fare. Mu më njojnë qika e babit, më respektojnë. E qka me bona ta është këtu? Asë një nuk më dukë normal. Qysho birë qka me bona këtu? Ka dalë, kur gjo, pritë. Me këcy, djali, e që qka me bo, me këcy? O reqë, sa kemi ardhë, edhe këta pysin qka me bona këtu. O mamë, nuk keni qka me bo. Na kemi me jetu qysh po jetojnë krejt njerëzit këtu. Regjë, kalzojo, qka ka diqka Zvicra e nuk e pas ka Kosova? Hajde, qka? Bile, Zvicra nuk ka qka ka Kosova. E qka ka Kosova që nuk ka Zvicra? Zvicra nuk ka, për shembo nuk ka... Nuk ka Shqipnin. A ka Zvicra rrëmbab? Sa nga ka full për të nxellë, sa e pasur është Kosova. Po është e pasur Kosova, mile shumë e pasur është. Atëherë, bëmë diçka për neve, bab? Bëmë diçka për neve, na duhet me egzistu dhe qyshën shpe.
E blej një generator edhe problemi mbyllet. Po mirë, dëblej. Dëblej nga dal, nga dal, nga dal. Që t'ma një kafe pashtera. Oreq, s'ka ujë. Pa, katastrof, mama! Po që shka me pas ujë kër e kom byllun? Këtë dybin kryesor. Kër kom qenë herën e kalume, e kom byll për shkak siguris. Qa me do një, që kemi anë në Afrika? Kër kom qenë herën e kalume, e kom byll për shkak siguris. Shpia... Qa ka me pas shpia ujë kër shka njerës? Shpia ka nevoj për njerës, për familje, për neve. Për shkoj pëlqoj ujë. Bes, që mamet me mdimua se kanë betë robat në valigjet gjitha. Hajde me mdimu me pastru diqka. Hajde, mamet. Harroje, mam. Harroje. Pse moj mam po më thu kështo? Apo me ndonë se ke pik prej hanës këto t'ja? E, bash prej hanës, a? Harroje. Nuk e kom njetë. Jo, moj mam. Se në këtë vend, ka lindë baba edhe nana e juj. Keni lindë ju. Ti edhe vllau juj, edhe mësohuni me këtë vend, se është vendi juj. Një sekondë, më harroje. Po shkoj vetë, rriti. Mat. E gjyshja në kamranin. E gjyshja lujti vesh një herë, ti tri herë. A në pro lujtë. E jo gjyshja, luja ka regula. Ti mundesh me lujt me gjyshen që shtë dush, po me shokët e tu nuk mundesh, se ata nuk t'lojnë. Në brosën të kam me flit me gjyshen. Gjyshen. O, ko, o, këta se e mujtë e gjyshen, e mujtë e gjyshen. O, ko, o, këta se e mujtë e mujtë e gjyshen. E mujtë e gjyshen, këta mujtë. A të gjysh lujmë, se gjysha po ma po me hilë. E, gjyshja me hilë, ma si tërë gjyshi, ha? E, ja. Allah e të bënë kjo me hilja ty të bënë. Ja, që ashtë po gjyshit... Në tje gjyshit të qyrë sa është ura një, bret. Të qyrin? Ha, jo, gjyshit është bo vërën, ju shko që fuqa gjumë të shqajt. A më ke bli bicikletën? I ke bicikletën. Që e shkoj vera të është uftop koha, s'ka bicikletë ma, që dhe djen vera tjetër ti rritë është bashi ma, ta bjen t'i gjyshin një bicikletë mave. A me qka me lujtën? A me qka me lujtë, sa është bjen borë, shkojmë gërmi një rëshasim mësajet. Më t'i shtë lujat. Luj, sa ljot, gjyshi, sa ljot, gjyshi. O, ku. A e rëtë bislimi? Jo. A i jam e njëllë. Po tutëm pra vla mos po pështilë me punë të rese, horë bëhemi, bashkë horë bëhemi. Mare burë, ka shku menja të bislimi, kur i pash bëqike në regjës. A një qka? A i djali i ka bo do vjetë, edhe ajo qika si shbashe re. Edhe? A shmi pa bo bashkë. O, nuk përzina në punë tyne, jo, nuk përzina. Ti e di që bislimi është në kësan? Ja. Që ja. Zban mu përzi, e kom, regjën e kom shok që 14 vjetë, prallë, bojmë e ta. E pa i, zemra pa ma dënëse. Që zemra pa ta dënëse, së më ka shku mu mendja para teje, më ka shku. Po zban me hinkë të këtyne senëve se e kom shok, 14 vjetë janë shumë e ta, bojmë i prallë. Që shku dhe zë qatë cigojës tje, edhe shkoj me fjesë u babunë. Kom dëgju krejt, kam i tregu dojë s'kej që kemi full për që qiken. Shuj mërë lujti me lodrat tua, e që se s'jen pun për ty, që të kapili, okej. Hajnat të thyrë gerën tonë! Hajnat? Tire mërë policinë! Që në thyrë pasha besën, në thyrë! Alo? Policia? E, këtu në Dardanin e kanë thyrë gerën, ju lutëm. Në parkinë në Korez. Po.
Alfa Boza, Alfa Boza. Patrolla 101, jemi nisë për vendxorje. Qy. Hej! Sarin që më falin se u vënova pak, po me do të lashe me do punë që shtu me do. Pra atë punë më së mëzit hiq, mislim, hiq. Edhe po taj e fjallën, do të bëjmë kompaninë më sukseske në Kosovë, edhe vetëm Kosovë, po dhe në rejon. Nuk dyshoj, Basarin. Ndëgjë, me avokatin folja, nesër kur shkojmë të toka, e marë avokatin me veti, i ka dokumentacionin komplet, tek, ti spjego të natë, edhe besoj që ki mundar shumë i knaqëm. Edhe për shkollë mëse lena zgjo durimin ti? Më debre, bob, durimin, onet, ja reguloj njeri dokumentat për me durimin nuk është problem. Po, ashtu është mësë mirë. Arrova me të kalzu Basarec, e kam një njeri në Shqipni shumë të fort. 70 hektar tok nuk i ka. Qërë menoj? Qëq? Po menoj në plazh për rrëth detit aty. E, kur t'ki shef e bi këtu, bisedojmë nëse i interesum. Nuk kam rreç ka me ardhe këtu, po ju duhet me shku në Shqipni me e pa tokën. Po normal bre bob që duhet me shku në Shqipni sa e tokën, së ne merë me veti me t'apru këtu. Me shku e morin batin rreç, shkon e këshyrë tokën, i pëlqen, e merë, si pëlqen, që ka t'keqe këtu. Mirë bishtim, hajt shkata, hajt, hajt se përbonosh, hajt. Gjallo, mos harron nesën 4 i thenit me dalë. Po a? Po. Po e di bre bobu në budalë të qëmë. Se për stërë një që njerë babu një ka dzoni, jetë në katër, në kuptej me fjallë. Pa hajde ta shkohet. Pa ideja të lapet. Kallu shi mirë. Tëj, dhe në lartë këtë drecë. Qa më mërë këto? Ku je u bislim pashtë zotin ku je? Pse më rëzishem rana? Së më pas karan me. Dhe? Puna është shumë mirë. Basarecu më tha, kena me qelë kompanijen më të madhe në Kosovë. Ma. Pasha familjen më e fortë në Kosovë. Ku? U dhe ti? Të fort? Rëkë të kërë. Shumë gjana ka ndryshuar. Shumë. 32 vjetër. 32 u bona. A, bo. Besa më rrez, për neve këtu e në konë 320. E për ju gurbeqarve 3200. Po, me emën zotit, kanë me arsene të menë, kanë me arsene, dhe shka dalje. Unë për vetën temi e mundu, fëmijët mos mi shkëput nga Kosova. Ju kam folë gjithmonë gjurën Shqipe, ju kam spjegu Kosovën. Shqiptarët e mundorë, ma gjysme në Evropës se ka ndërtur Shqiptarët. Jo e shpresën me hupë zban, jo, po pak mundësi, po kem me u kundërbun të pa ditunve. Po e me bon menë, mëre këta që njerëzit së munin me sigurua s'ka fshatën e gojës për fëmijët vetë, ndryshe i shban. A e se zotë i darën se nani, Shqiptarët e mundorë. Ure gjë, po mos me konë edhe gurbeqarë, me nda ka fshatën e gojë se me ndimu familjet në Kosovë, kisha ka zuë ty se qka ishë bon këtu. Hajde këzuar. Hajde këzuar. Hajde se bodë mirë. Bodë. Urna! Mirë dita, drejtër. Nësëm lejën të kisha morë pak ko. Urna, qka ka, besim?
Ka një mik i babës tem prej Zvicrës, e kish një djalë, a i djalë tash po dalë me u regjistru në Shkotën, a thash kjo vetja apo na. A mundem ne t'i ndihmojmë diçka? Po, mune me t'ka dzu drejt drejtor, dhe ishta me morë në klasë tem, thash që pëse bën. Gjese si? E për dokumenta spedita, qka ka e qka s'ka, po ato i regullan drejtore, nuk është probleme. Mos të humë mësimin zonë se sa për dokumente besoj dhe t'i regullojmë, Beslim. Falem dhe drejtor, të mora pa ko, pa shkoj. Ullë pak, Beslim. E, unë presin zonë sa t'kaj, drejtor. Shumë falem dhe. Ditën e mirë, drejtor. Ditën e mirë. Mi e mor, hej! Mirë dita! Mirë dita! Zonca, kjo është durimi. A për njeni? Jo! Po, normal që se njeni, ka ardhë prej Zvicrës dhe do t'ju bashkan gjithet juve si shoki klasës! O, shoki! Bre, thosh, shoci. Qun kom? Bre, pithu, shoci. Ko që t'kejtë s'thashe, profesor? Ha? Qa tho? Shoci, ha? U takuna me pomen tënë t'ka zhenë ty. A moru vesh? Që pësi? Pra, durimi prej sot do t'i bashkan gjithet juve në zonë sa dashu. Du t'a bëni shok shumë mirë. A morëm vesh? Hajtë të. Me prit mirë, mësa vini du t'me u prit mirë, e këmë su qashtu. Ma shkret? Qetësi, qetësi! Durimin, ju thash për ju lo 5 minuta vetë me bo shok mirë edhe me prit që ju shok mas mirë. A morëm vesh? Ha? Ti, shumë sy, u shrita me babën tënë të kafirë. A pjan që e babën për brafa? Opa, u foli? Doni. Ja, Leoni foli. Leoni kë. A jeti Leoni? Leoni jem Doni. Opa, e ti? Aja Doni jem Leoni, aja Doni unë jem Leoni. Tiri foli mërë, hej, tiri foli. E gora? A jeti Doni? Leoni. Doni e Leoni. A ke Leoni në kesh Doni, a ke Leoni unë kesh Doni. Po, hajde për para të me mu, hajde ka dole. Ta dy të njejta, po se më kallë. Cilja dole, cilja Ljoli? Në zonë se në tra një mune, asë përsha, a qka po puna? Ljoli dytër. Po cilja dole? Okej. Ta që qenë të prende juve, ju ka zërë juve mirë. Hajde, hajde me mu, shpesh. Nonca, me prit mirë dorimin, njoftonu, 5 minuta. Hale. Durim shumë mirë që e arë në Kosovë, kena mu knoa që krejt bashkë. Qa ke lykë mëre që e këtë i kemi rapi shmanit? Ua, por zëtë, këqëra, shacit po shpejtja ka lirë. Po kur nëhet mërë këtë është birë. Këto aski rrim, aski pori, ja pori paske të të lidhë me femna. Po mërë, pëse ju dalëm knaqë, ma mi se Zvicër e ki këto. Mustaf jelë shumë në shorën se e hanë kë, ka pare. Këshere, këshere Mustaf shësit e tëna, këshere. Leo mërë se ka pare kë. U është farë sholët mire, pas ka pare. Po ka dalë, një be ka dalë. Mustaf jelë shumë në shorën këtina. Loj, bëllë të cjarë. Ka dalë në shorën. Ajni normal ju. Pëse mërë me ta dhënë ty ma jep mua? Po ka dalë që. Për me po spore, Bobi im ka punu 30 vjetë Sebre porren Zvicër 11-tur dhe 12-tur në të Sebre porren se ju beleshi merë një porët mëre Po ju s'punon një zvet ju vim porët Po le më sërre A që dhe ti bush shto se dhe ti E da më si tu, da më ure në mua E da më ure në mua, ja Se Nuk më të tjeri me gjithë dhe venë ma të bukët për Gjerim avokati Spjegoja Zotë një regje si pas letrave, pik për pike pozicionin strategjit kësoj are këtë, tek! Zotë një, se për këtë dokumentacionit, gjdo gjë është rëguar si mas ligjit. Në gasë është në emnin tem në bas të tërzimit që ka pasur rislimin nga jo. Me gjëta i keni gjitë! Po, katastri ka vendos pikat. Qerim! Ha! Mërri kun gjatë,
Edhe shkon 100 metra, edhe ku thojnë anë nolën se i ngul kungja, ta dinë mezën. Dalip, a më shkon me ndihmë mua aty pak? Po, marrë që shje. Hajde. Tash në të djath, një 100 metra. Ashtu bën, e kam edhe fletën posëduese këtu. Rregull. Qelim! Shko 100 metra në djath! Djath! Oj, ljup, oj, djum! Ha, bën! Po, jom shmonë, djath, po, të thërë! Po, të ujkon këpi! Po, ka perandili të me, ljup, po, hale të, hale të, hale të, qikëne, ka perandili, 100 metra! U bo, dhe u bo! Estan! Ka të ngule! A jom biru, le! Lapi shtip! Ej! Bravo! Ka po që një durë të përvërtidhni si ma garë këtu! Ku? Quna? Ti, që e ka po nërt huj e bu? Nërt huj? Po nërt huj! Jo, e në një mora është ati që arë për filtë që i ka fa bërë takë, takë, takë! Po hesh në mërë e për këtu hitë, a mas qafë shësit për këtu hitë! Po përvësh? Se jë! Ma ka dalë që fjallë të ndojë e ka thu! Edhe që dëni me pos punë që e ku është njëri atje, shkojmë ka dole, aty e të lukë... Edhe mo, ti me që fuqë që shtu? Ti, duhet... Jo, jo, unë, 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 Qka është kjo punë, shtu më shketë përzimin e i kënë? Po shatë sotë në Basarezë, kam të nga lukë të asë shumë përzi kur që kretë në regullë ashtë që ka të zëjë. Në qka s'ke vjen njëra e mirë. Zotri, letat janë pasra si loti. Që kanë zëmë falë një që faka. Hajde të njeri! Shtetim bërë gjënë! Gjënë njeri hyqimet! O kuku! Hajde flasëm me hyqimet! Të ku e ki njeri në hyqimet? Për kërima e ti? Jo, besniki jam. O besu, kësha vëni? Qa hesh, ti? Kënë jetë bre? Valla, ishtë unë kërë. A po vërë heja, ti ferinim, alfa që të të konë? Po, bashkë jam. Uap, me e pak telefon vlojem. Që, beslimi në telefon. Ma beslim? Më flërëm, si je? Që, si jeti, që ka të rejsh? Që ka të rejsh? Që, që du, që sa vajte, du si jem? He, nga. Je në orbit e kjo ora regjës që e kina bleja, për dinë kjo pi zvitrë që ka ardhë. Vlo, jam më nëshë morbë se e në orë doktoje, po dojnë më rejnë me neve, më nejë morë orën, a kjo njëri ka tha porët, e, do, që ka më pëvjen. 5 minuta e më aty. Shkojmë të orët e gata. Okej. Pa, nga e kje. Ate! Ate, ate! A, që ka shkupë që ashtu? Ate, ta, ate! Ti, që ka lip një vlonë në nartë hujë? Qa për rizoni bre, Eran? Qysh, që ka lip ti në nartë hujë, bu? Kja për në tut neve këto? Njeri ka orë, kadal, njeri ka orë pizë vitër si ka thoporët, që t'ka zonë avokati. Po, shfar avokati, mo, shfar avokati, shfar avokati, sohere këna, ka paguna këtu, shfar avokati da një u këtu. Jo, mërë një, po se përdo me kjo asin dinar, po që asin dinar që ke dhonë. Nuk jeni ju të parë që vini këtu me letra falca, o mërë vesh. Qëmë si mirë, qëmë si mirë, me dorë më sëmë prek, Përsta prek dhe shtrimit! Kura kuku! Kura kuku! Kura kuku! Kura kuku! Kura kuku! O ka pushe! O policia! Qa vërë? Qa vërë? Qa vërë? Kuj bidhuë? Ati, se që Tongoj, varro! Gjune! Gjim! Qka o bëpështë të bisnim, kushim të njerë? Shë di me Basarezhë, u e regullohet të kjo punë. E regullohet me aftarë se... E po dhe vetë, i në tranu shqiptartë. Hajde, heç, heç. Hajde, bre. O, dalip, burre! O, dalip! O, që, që! Hajde, hajde. O, erda, erda, që!
Hajde, hajde, burr. Hajde, burr, hajde, pa vini himren. Jo, s'kena orë me himrena, s'ken vakt. Unë pe di përshka e një orë, po... Që ka me më qëmja 2 ditë, 3 mi me dhonë me hletë, se që tash më ka orë një kushëri për s'jashmi, për diasporës. E, po e ka i bela me i tukë, këta një masa ne, si ta krymë qatë punë, edhe juve e krymë punën edhe që. S'po në intereson më rëneve bela të tina, po parët edhe pikë, ose i mërëm këto kere krejtë. Ka dalë ma e klap, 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 që të kele, ku i mërë të kere, të që nësë mi e të astuat, këto i kom për tjetër pazar, edhe që ka me më qëmë një javë me hletë, jo një javë një muaj, a bon? O dalje burri, mos në rej. Kuna më rëfitu për ran? Her, her 2 dit, her 3 dit, kuna më rëfitu për ran? Hidhë një që këtë mu... Ku, e me të ndalipin? Ama të furkin! Bura që ka kanë kohë, më zundën pa orme se pa e shpërthi të rëfurk. Ja ma shka ka të rëfurk. Mi shpërthi, pra, pa qka? Po qa u bo, për e kështë njeri? Qka u bo, a? Ka e dy jasë bësh që kemi sholat e shka regjepin animat. Ju s'keni po ku t'jo me bobin, hajse s'ke. A dole më safer? Në të danë, si e, a e mirë? Si e, kjo, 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 Bilej tha Shahmeti, që që qaj erdhen dhe kojshi e kemi me kon muem. Falem derit për juve kojshi ke po, me thonë drejtën unë edhe mame nuk e preferojna shumë anë me kojshi. Nuk e di jeta dinamike, obligime, tepër... Po më qysh jo, unë e mami jetë jemi mocanike, kafe, filxana, qaj kemi u knoq, lafe mu abet. Qysh jo? Po, po, kojshi nuk për i mirë, s'ka të pagum. Falem derit që kini ardhë. Si jemi, a? Ne këtu afer jemi. Allo, kush? Bonka? Ngo burë, nëse, më falëri ti shuqe. A ko bre, a ko mundësi? Jo, këtër, nja 10 ditë bre më mpritë se më ka orë një kushëri pisjashmit, e fërtë kom i mytë që një mëne i... A? Ka dalë se që si të loshe po kom unë... Op! Për 10 ditë mas të lorë të i kryhet kjo punë. Jo, i shala së ma bënë i gjatonën. A? Jo, jo. O, si një vishu që ju kom bësh, po... Ufa, i shala... I shala të ju e kryhë me burgë, bile, se... Jo, po tash... A? Ufa... Ata më rehen, ta me burgë se valohis, që në trupi më mreha pet. Ja. E, bëshli e shko mirë mës me leheq. Fukaraja se vynë kërkuj. Që pa temin ti? Vala. Vala, a përshon shko? Po, mas dite jam. Bravo, bravo. E ti? Fidan. Fidani, sa e më një bukur. Hiq shkollës më si andani. Jo më qëfarë si ndana shkollës. Alo,
Po, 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 djerim, po. E di se të kam premtu, po, kështu bë puna. Zotë, sa shpejt po kalon koha. Ja, për 15 minute e mati. Më bë. Për 15 minute, më s'ke gali. Që erdhe, erdhe, hajti, tungë. Falni, po më duhet me shku. Po, le të shkojnë për djali vetë, tash është rritaj. Na po rrimë qëto, u këta që bua vetë. Po, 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 i kam premtu djalit edhe unë beti kam disa punë. Jo, më rrët që apo jep zërë, u knaqë që ma betë, na përqef erdhëm, edhe pepim një gjykim qaj, e po të knaqëm qëto. Fëmija, po doni me lujtë i shka? A keni PlayStation? PlayStation, që shlujnë ta PlayStation, s'ko kur që i mund, shampion, shampion, njëm fëmija të u, shampion. Babla, mu më duhet me shku tash se kom një qimë punë në fakultet. Duhet me ndrejt që dokumentat, nuk e di qëfar njerëz ishin këtu, apo vjen edhe ti? Me që këtë punë e krymë Bislimi. Kush? Bislimi. E kush është ai? Po këshin e ardhë me najtë me juve, po jo... Ju këshin i rini sot doni e... Ne po shkojmë. O, shumë për të mirë, hajtë se vi ma petë, na. Dolim na, petë. Hajtë se po pretë, ba, ma shpetë. Hajtë, fërnde, shumë që këtë njërë. O, paske ardh kusha? A paske pas musafira? Po, bre, po, po ne jemi të dalë me kush. Na se unë vizhdesëm me bojnë laf. No, hajde tjetër herë, rrim, buj, me bojmë qala. Po, unë e kom një halë o kush. Ha, hajde mbrami, hajde mbrami.